antarët e skuadrës si kosë bashkimit Brooks, vetë një Brooks, njëri për njëtarëve më i levdishëm në radhë të skuadrës si kosë bashkimit Mitchell, bashkë dy njëtarët më të mirë në ka pozita balora të tonë të shënoj, por pa sukses Urim Zenelaj, 4-6, nuk ka pik, Zekiqi ka kërojë gjallë, tenton të shënojë, bën këtë pikët e para të tij. 8-4 në të mirë të skuadrës së Trepçës. Një lojë mjaft e mirë në këtë fillim e skuadrës së Trepçës. Mirë po thash edhe më herët, gjithçka është herë të vite tani e pasim fenomenal, asistim do të thosha i Urim Zenelaj në tim të Mitchell të ky. Shënon pikën e 6, të gjitha pikët e skuadrës së Bashkimit janë shënuar nga Dustin Mitchell, 6-8, 2 pike për sinit të mirë të skuadrës së Trepçës, edhe 6:20, tenton për treshe Gazmend Aslani, por pa sukses, më të lartë në kërcim janë lojtarët e skuadrës së Sikos Bashkimit dhe mundohen përmes këndi i kundësumit të shpejtë shënojnë, e këtë bëjnë, dhe këtë bëjnë përmes kapitenit Valentin Spaci, dhe barazohet rezultati në 8-8, me një herë ndërhyn trajneri skuadrës së Trepçës Izet Tahiri duke kërkuar 1 minut pushim dhe një vlerësim i shkurtër për këtë pjesë të lojës. Unë kam përshtypjen vllazim se këtu basketbollistët Prizrenas kanë hyrë të them kështu me më tepër motivim nga se kanë qenë të bindur se do ta fitojnë dhe do ta fillojnë shumë lehtë këtë takim, mes që e dim se në takimin e fundit Mitrovicasit kanë mësuar nga Radio Televizioni 21. Mirë po, ja, fillimi nuk po i tregon këto shenja, fillimi po na jep këtë një pamje apo një pasqyrë këtë tjetër. Kështu që mbase në këtë pushim trajneri Muarrem Vukdaliq duhet të inspiroj basketbolistët dhe tu tregoj se ata duhet të vazhdojnë të luajnë nëse dëshirojnë të korrin edhe në fitoren e 8 në këtë kampionat, për ndryshe do të psojnë edhe disfatën e 6. Dhe do të rrezikojnë pozitën e 4, pasi që skuadra Radio Televizion 21 gjithnjë më shumë po tregohet cilësore dhe po përpiqet si të hyjë në mesin e 4 skuadrave, ndoshta do ta bëjë këtë edhe në pjesën e dytë të kampionatit për të hyrë në pjesën e play-offit. Mirë, po ende ka kohë të ditet për këtë, e kur jemi te kjo, atëherë mund të themi që aktualisht Peja është në krye të rindit stabilore me Sigar Prishtinën që kanë nga 23 pikë, pason si kod bashkimi me 19, 3, 4, 4 me 18 pikë, 30 divizionin së njërë është në vendin e 5 me 17 pikë. Loja ka rifilluar, kanë mbetur edhe 6 minuta deri në fund të 10 minutave të parë. Të shohim, do të shënojnë lojtarët e skuadrës së Trepçës, aty u mundua të shënojë Besnik Azemi, mirë po ishte penguar nga Urim Zenelaj, kështu thonë gjyqtarët e këtij takimi. E gjyqtarët e këtij takimi janë Alban Vula, Celal Mumini dhe Besnik Ramadani, kurse vëzhgues i takimit është Lulzim Maloku. Aktualisht në qendrën sportive zëjsoroi të Prizrenit mbretëron kohë ftoft, ndoshta edhe ky është shkaktar kryesor që numri i shikuesve nuk është edhe aq i madh, ndoshta janë rreth 700 shikues që e përcjellin këtë përballje. Në tentimin e parë nuk ka arritur të shënoj, mirë po atje ja se si e shfrytëzon këtë për mrekulli basketbollisti Denis Mins duke shënuar nga afërsia dhe e kalon në skuadrën e Trepçës në epërsi në 10-8. Spaci, Brooks, Mitchell, gjithë një Mitchell edhe ndalet në mënyrë të palejueshme nga Denis Mins. Ndalet në mënyrë të par regullt, nuk është në bonus asë njëra prej skuadrave, prandaj loja dhe të rifilojnë nga via ansore. Ati është gjyqtari Gjeran Mumini, që di pret kapitenin Valentin Spaci të marrë topin, Mitchell, Brooks. Brooks mundohet me dëpërtim individual, te e topi prapa, Spaci të tonë për treshën nga një distanse mjaft e largët, e ka shënuar. Ka shënuar pikën e 5, treshja e parë e kapitenit Valentin Spaci dhe për herë të parë këtu kalon e përsi skuadra e Sikos Bashkimit me rezultatin 11-10, kanë mbetur edhe 5 minuta e 14 sekonda në fund të çerekut të parë. Legrange, gjithë një Legrange, dhe për të vinduar e timi, për ka përgabuar në pasim të topit. Kjo është Gjermont Horton, për përcimi fundit i skuadrës Sikos Bashkimit, nga një pozit një të vështirë, ka shënuar pikët e para Horton dhe ka shtuar e përsin në 13-10. 13-10, 3 pike përsinit të mirë të skuadrës Sikos Bashkimit. Po, përshkim është kjo e përsia par
në minutën e 5 minuta e 18 sekunda të kaluar dhe për herë të parë bashkimi ka lënë nëpërsi dhe tani mbase letrat janë në duart e basketbollistëve të Prizrenës, të cilët mbase edhe duhet ta shfrytëzojnë rastin tani Mitchell dhe Shonon. Shonon Mitchell, më duket se kjo është treshe. Po, treshja e parë e Michellit dhe tani është nëpërsia 16-10 në të mirë të bashkimit. 16-10, dy treshe të një pasnjëshme dhe tani sërish kemi udhëheqje të gabueshme të topit nga ana e Gjerëm Lagrangjit dhe topit të takoj skuadrës së Vendese. 4 minuta 50 sekonda, rikthim i epërsis, rikthim i lojës efikase të skuadrës së Sikos Bashkimit. Dy treshe jashtë ato të basketbolli, Brooks, dhe për të ndonë e ti, atje ndonë e të mënyrë të palejushme. Ndonë e të mënyrë të palejushme nga Artan Tahiri, e pranon gabimin e ti personal. 16-10, do të kemi dy gjuajtje të lira për basketbollistin e Kimit Brooks. Ja atje në tribuna, 1-6, dashka jo edhe hishëm atje kallët shalli i skuadrës e Trepqës. Sporti është mision që i bashkon njerëzit, nuk duhet të jetë i përçarës, si në Mitrovicë, si në Prizren. Nuk ka shënuar në tentimin e parë Brooks, po në tentimin e tij të dytë bën këtë. Po kjo është moment vllazim me që e cekët. Vërtet është moment i panevojshëm. Kjo është një akt i panevojshëm. Këto nuk janë gjëra të hijshme dhe absolutisht nuk kanë bënë me sportin asgjë. Sigurisht. Sidomos kur është fjala për Prizrenës. Po, dihet qyteti i Prizrenës të qyteti i kulturës, i traditës. Loja është duke zhvilluar jashtëzakonisht mirë. Skuadra e Sikos Bashkimit momentalisht është duke u dhëqur në stat 17-10. Gjithçka po shkon mirë, nuk ka nevojë të bën veprime të tilla, të cilat janë të pa nevojshme. Është një urrëtie midis këtyre dy skuadrave që duhet të largohet kjo, mirë po. Besojmë që duhet të vendisohemi sepse jemi në prag të pranimit në mekanizmat ndërkombëtar, ashtu siç ishte rasti i fundit me FIFA-n që pranoi lejojnë në fakt ndeshjet miqësore të skuadrave të Kosovës, edhe pse jo për përfaqësuesin e atë të Kosovës, mirë po është një lajm i mirë. Po, pa dyshim, vllazim se është lajm i mirë dhe natyrisht mos nisemi nga fakti që të gjitha me njerë do të na vinë. Këto vinë mënyrë graduale. Të gjithë duhet jemi të vetëdijshëm se këto nuk shkojnë në mënyrë globale dhe të gjitha në një pako. Por këto shkojnë në mënyrë të ngadashme. Pra, edhe këto që kanë ndodhë apo që po ndodhin janë shenja pozitive në përgjithësi. Ne shpresojmë që sa më parë edhe basketbolli të filloj liga ballkanike. Kanë tjetër e pamë në zonë e pikët e para të di 19-11, edhe 3 minuta deri në përfundim të çerekut të parë. Kini, gjithmjek Kini, atje Gazmend Aslani, Azemi të në tonë të shënoj, nuk arrin nga një pozitë balore, e humbin topin lojtarët e skuadrës e Trepqës, mundësi kundër sulmi, atje Horton, të në tonë vetë të shënoj, mirë për nuk arrin qëllimit. Nuk arrin qëllimit Horton, vetë të rësatin 19-19, 2 minuta 33 sekunda deri në përfundim të 10 minutave të para të këtij takimi. Ka tentuar Ron Kini të shënoj, por nuk ka pasur sukses. Brooks dhe me depërtim vetjake pat shënon pikën e tretë të tij. 21-11, shënon e përsinë 10 pikë. Pjesa e dytë të çerekut të parë po zhvillohet në mbizotrim të plotë të skuadrës Vendese. Këtë më së miri të shmonë dhe vetë rezultati. Azemi tenton të shënoj, nuk ka arritur. Atjetën e luftën në kosh, më i lartën e kërcim është të Mins. Mins edhe njëherë. Nuk merët vesh Mins me Azemin, nuk kuptonë si duhet.
pasime gjatë dhe nuk ka shënuar. Ka një pozitë ideale, nuk ka arritur të shënoj kota shënuesi më efikas deri më tani skuadrës së Shikos Bashkimit, Dustin Mitchell, i cili ka shënuar gjithsej 9 pikë. Mbetet të sasi 21 me 11, 1 minutë 20 sekonda para përfundimit të 10 minutave të para. Tani Minston ton nga gjithë distanca dhe shënon pikën e 5 të tij. 21 me 13. Brooks. Edhe një Brooks tenton me tepërtim vetjak, mirë po pengohet. Në anën tjetër nuk pati fat të shënoj. Kështu që do të jetë në vijën e gjuajtjes e lira, 21 me 13, 1 minutë 5 sekonda para përfundimit të 10 minutave të para. Kjo është një përsi mbase e cila do t'i jep siguri ekipit të Bashkimit në vazhdim, por kjo siguri do të rritet po që se Philip Brooks do t'i shfrytëzon këto dy godit këto gjutje të lira, të parën po, pra Brooks shënon edhe pikën e 4 të ti, 22 me 13, po them në vazhdimësi kjo diferencë do të sjellë siguri në radhët e Sikos Bashkimit, nëse edhe ky ko shënot po, pra pika e 5 e Brooksit dhe 23 me 13, 10 pik diferencë për Bashkimin kur kanë mbetur shumë pak, më pak se 1 minutë deri në fund. Po pra, 10 pike përsi, sërish të rikthehet përsia për 10 pikëve dhe është në rrugë të mirë skuadra e Sikos Bashkimit ta përfundoj që rekën e parë me këtë e përsi që është shumë domethënëse për skuadrën vendese. 23 me 13, 58 sekundë deri në fund të 10 minutave të parë është dje kapiteni Gazmend Aslani pranë topit që mundohet ta shërbejë Safet Mustafën, mirë po luan me këmbë kapiteni Prizrenas, kërkon të largohet paksa Valentin Spaçi, të tënë ka krahu për treshe dhe arrinë. Arrinë të shënoj Artan Tahiri, pikët e para të ti, 23 me 16, në ngushtohet e përsia, Valentin Spaçi, gjithë një Spaçi, Brooks, Mitchell, shtyrë topin rapa, të tënë për treshe të një, do të ketë sa pat, nuk ka, mirë po sërish topin e manë retarë të skuadrës, dhe atje me ngulitje ishte Urim Zeneli ajo që deshte shëtënoj me ngulitje pas një pasimi fenomenal të Mortonit, e ndërkohë tani Ron Kini pengohet në përpjekje për të shënuar nga Dustin Mitchell i cili shkakton kështu gabimin e dytë personal, ndërsa në vijën e gjuajtjes të lira do të jetë Ron Kini dhe në çështë shënon do të ketë mundësinë që të ngushtojë edhe më tej përsin. Mbetën pastaj 19 sekonda për një aksion të zgjatur të skuadrës vendese që ta përfundojnë 10 minutën e parë përmes atij aksioni. Do shohim pas pala do të shënojë Ron Kini. Shënon pikën e 5 të tij. 5 pikë të realizuara deri më tani, një treshë dhe 2 pikë nga vija e gjuajtjes të lira. Në tentimin e dytë, edhe në tentimin e dytë i saktë. Edhe në tentimin e dytë të dytë i sakt, 23 me 18, 6 pikë të realizuara e 1 minutë pushim ka kërkuar tani trajneri i Sikos Bashkimit. Janë këto momente në të cilat bashkimi, apo më mirë të themi basketbolistët vendas, duhet të jenë syqel, nga se edhe Trepqa hynë në rallën e atyre 4 ekipeve që janë ma kualitative deri në këtë qaste në Superligën e Kosovës në basketbol. Prandaj, kjo e përsi e bashkimit nuk është edhe aq e sigur që t'i jepë edhe atë nonshalancën në vazhdim, po themi gjithni duhet jenë më syqel, më këmgullës, natyrisht edhe më luftarak për të mos i lijuar ekipit Musafir për të barazuar. Nga se në basketbol dihet mirëfilli, këto janë diferenca të cilat, po themi të cilat, shkrien shumë shpejt. Pati përsi për 10 pikë është skuadra e Sikos Bashkimit, tani ka vetëm 5, në dy raste lojtarët e skuadrës Trepqës e shfrytëzuan mundësin e shënimit dhe kështu ngushtuan e përsin, tani të shohim atë të shënojnë në këtë aksion dhe si pas mendimit tim do të jetë aksion i zgjatur për ta përfunduar kë aksionin brenda këtyre 16 sekonda tani sa kanë mbetur. Brooks, atë të shënojnë ajo deri në çastin e fundit, të shohim se çfarë varianti ato të gjuajnë për treshe apo do të shënojnë për 2 pikë. Barton, departimenti individual,
nuk ka pik, rëmujnë në kosh, e humbin topin, edhe pak sekonda, ato të ketë kohë për skuadrën e Treçës, nuk ka kohë. Nuk ka kohë, këtu përfundojnë 10 minutat e para, me rezultat 23-18. Pas një bloku të shkurtër të marketingut, ne rikthehemi për të transmetuar çerekun e dytë të kësaj përballje. Kemi hyrë në çerekun e dytë të takimit të javës së 13 të BKD Superligës së Kosovës në basketboll midis Sikos Bashkimit dhe Treçës. Rezultati momentan është 23-18 në të mirë të skuadrës së Bashkimit. Prizrenasit patën e përsi prej 10 pikësh, mirë po në fund e shfrytëzuan mirë këtë xhejetarët dhe me 5 pikë ngushtuan e përsin në 5 pikë 23-18. Nikodizum Mishpeti vendase, atje nga në gjatë, ka depërtuar dhe ka shënuar Filip Brooks, pika e 7 e ti, 5 pikë shënoi ky basketbollist në çerekun e parë, 25-18, e kanë filluar të parët me shënim lojtarët e vendës, derisa në çerekun e parë Mitrovicasit ishin ata të cilët shënuan, mundohen të kundërpërgjigjen Mitrovicasit, por pa sukses edhe një herë atje Brooks arrin të rrëmbej këto. Spaçi tenton për treshe, një herë ishte i saktë, kjo është treshe e dytë e ti, pika e 8 e Valentin Spaçit. Si duket ky basketbollist dhe kapiteni i skuadrës Prizrenase do të jetë i disponuar për treshe. Dy herë tentoi dhe dy herë shënoi jashtë vijës 6.75 metra. 28-18 sërish tani kemi e përsin prej 10 pikësh. Atje ndalet në mënyrë të palijuar me Safet Mustafa nga kapiteni Valentin Spaçi, një fillim shumë i mirë i vendësve në çerekun e dytë. Shohim se si do të rrjedhet më vonë ngjarja. Po, ti kthemi çereku të parë, ti themi për adhuruesit e basketbollit dy elemente, të dy fakte që i karakterizojnë këto dy ekipet. 23 pikët për Bashkimin i kanë shënuar 5 basketbollistë, ndërkaq që 18 pikët për Treçën po ashtu 5 basketbollistë, ndërka që edhe Bashkimi edhe Treçja në çerekun e parë kanë patur nga 2 treshe, ndërka që tani Bashkimi ka edhe treshen e tretë të shënuar nga Valentin Spaçi. Kur jemi të kapiteni i Sikos Bashkimit, të themi se këti basketbollisti i nevojitën topa dhe hapsir për të ardhë këy në shpreje, për çka edhe u bindëm në këto qaste, në këto pak qaste, në këto 8 pikë të shënuar nga Valentin Spaçi. 8 pikë në çerekun e parë dhe në fillim të çerekut të dytë janë mjaft dhe besojmë që ky basketbollist do të shënojë edhe në vazhdim. Atje në Gazmend Aslani tenton nga krahu gjatë dhe shënon 2 pikë. Pikët e para të kapitenit të skuadrës së Treçës, 28-20, 8 pikë përsinë të mirë të skuadrës së Sikos Bashkimit. Atje mos marrveshje midis Truksit dhe Urim Zenelajt, e humbin topin lojtarët vendas, ndërsa tani çka kemi atje? Kemi një ndërhyrje të palejueshme apo jo, gabim në hapa. Gabim në hapa sinjalizon gjyqtari Alban Vula, gjyqtari i parë këtij takimi. Në lojë është ekuadruar shini edhe qëndrim Biraj, po ashtu edhe një lojtar tjetër që gjuan shpesh jashtë vijës 6.75 metra. Shohim do ti shkoj për dorë tani aty të shënojë jashtë vijës 6.75 metra, ende nuk ka tentuar të shënojë. Kemi edhe një ndërhyrje të palijueshme nga ana e basketbollistit Safet Mustafa në radhën e skuadrës së Treçës. Loja rifillon nga vija fundore. Mitchell, Dustin Mitchell dhe pengohet nga Dennis Mins. Goditja e tij u dëgjua edhe këtu. Prandaj në vijën e gjuajtje të lira do të jetë Dustin Mitchell, i cili deri më tani ka shënuar 9 pikë, të gjitha në çerekun e parë. Mundësia e tij do të jetë që të shtojë efikasitetin në çerekun e dytë pikërisht përmes këtyre dy gjuajtjeve të lira, të shohim se shënon. Të shpresojmë se do të ketë dorën e lehtë, po është kjo pika e 10 e Dustin Michellit, po themi të shpresojmë se do t'i jetë sonte Dustin Michellit, i cili mbase edhe është basketbolisti më efikas në këtë pjesë të kampionatit,
edhe pika e dytë, në fakt pika e 11 për Dustin Michelin, dhe tani mbetet që Trepça apo basketbolistët Musafir të luftojnë dhe mbase trajneri i ekipit Mitrovicas Izet Tahiri të gjej një basketbolist apo të gjej metodën, mënyrën e mbrojtjes të blokimit të këtij basketbolisti, përndryshe mbase edhe për Trepçin edhe për bashkimin ky basketbolist është mjaft i suksesshëm. Tani atje luftë e madhe në trapezin e Trepçës, shohim Alban Vula ka sinjalizuar një goditje apo një ndërhyrje të palejuar. Është fjala për basketbollistin me numër 9 Safet Mustafa. Është kjo apo është dënimi i dytë dhe Urim Zenelaj shënon edhe një pikë. Është kjo pika e tretë e Urim Zenelajt në këtë takim. Dy ka shënuar në gjysmë çerekun e parë dhe është kjo pika e katërt e Urim Zenelajt. Përndryshe është basketbollisti më shtatëlart në radhët e sigos bashkimit. Në anën tjetër vazhdojmë me aksionin, fakt sulmi i ekipit Mitrovicasve, 32-20, 12 pikë në të mirë të sigos bashkimit dhe gjuan atje kini, por pa sukses edhe një në aksion, por blokon atje Urim Zenelaj, blokon Urim Zenelaj dhe tani të shofim Gazmen Aslani, jo ndërhyrje. Ndërhyrje më duket mos është Urim Zenelaj, shofim Alban Vula se çfarë, po pikërisht edhe një ndërhyrje e Urim Zenelaj, të është kjo personalja e dytë Urim Zenelaj në takimin e sontëm. Ndërkaq në vijën në gjytjeve të lira kapiteni Gazmen Aslani që ka shënuar 2 pikë dhe atë në këtë qerek, pra janë 2 pikë të Gazmen Aslani. Dhe në lojin kuadrat tani basketbolisti i ri në radhët e bashkimit është ky Mustaf Merovci. Mustaf Merovci në radhët e bashkimit. Në anën tjetër Gazmen Aslani shënon edhe pikën e tretë. Shohim a do të jetë i suksesshëm edhe herën e dytë, po pika e katërt e Gazmen Aslani dhe tani rezultati zvogëlohet në 32-22 në të mirë të sigos bashkimit. Kanë mbetur edhe 6 minuta 40 sekonda në fund të pjesës së parë të takimit. Skuadra e sigos bashkimit po arrin ta mbajë përsim prej 10 pikëve. Në anën tjetër tani patë që sinjalizoi gjyqtari Alban Vula për gabim në hapat të qëndrim Birajt dhe kështu topi takon skuadrës Mysafire, skuadrës së Trepçës, të cilët e nisin lojën nga pjesa që i takon atyre, është pikërisht basketbollisti Jerome Legrange që është në rolin e organizatorit të lojës së skuadrës së Trepçës. 32-22 është edhe më tej rezultati, mundohen me këtë aksion të zgjatur, atje është Mins Azemi dhe nuk ka pikë, megjithatë gjyqtarët e pranojnë këto pikë sepse para kohë u munduan të heqin. Është pikët pranohen nga ana gjyqtarëve të Besnik Azemit, pikët e para, 32-24 krijojnë ndoshta pak nesi, por nuk janë kushtë di se çka. 2 pikë aty ishte vendimi gjyqtarëve, të sipas tyre topi po shkonte drejt koshit. Rezultati loja vazhdon. Mitchell edhe 5 sekonda për ta përfunduar këtë aksion. Dhe në çastin e fundit gjuan Brooks, por nuk arrin të shënoj. 32-24, mundësi e skuadrës së Trepçës të ngushtojë përsëri në çast të shënojë në këtë aksion. Kemi edhe një ndërhyrje të palijueshme nga Mustaf Merovci. Mustaf Merovci shkakton gabimin e tij të parë personal në këtë takim. Topi takon skuadrës së Trepçës, të cilët rinisin këtë aksion nga vija fundore. Dhe tani atje Azemi pa me gjitha të nuk arrin të shënojë. Nuk arrin në vonua pak sa ku të sunë mi shpejt dhe pasimi gjatë në detim të qëndrin Biraj që ndalet nga basketbolisti Jerome Legrand. Mirë po, topi kalon jashtë të vijës fundore dhe takon skuadrës vendëse të sikos bashkimit. Qëndrin Biraj mundohet të shërbej atje dhe bën këtë për kapitenin Sfaqi, dhe kjoja kanon topin Bruksit, Mitchell dhe Mins, atje rëmbejnë këtë top letarë dhe skuadrës e Trepçës. Gazmen Aslani ka kraj gjatë, dhe përtimi ti ka përbalë Sfaqin, pengohet Gazmen Aslani në mënyrë të par regullë,
Spaçi nuk pajtohet me vendimin e kryetarit Viznik Ramadani. Ja është një dhe një sqarim të kapitenit Spaçi dhe gjyqtarit, por megjithatë ne vjen gjyqja e tyre është Gazmend Aslani që shënon pikën e tij të 5 e treta nga via gjuajtje të lira, edhe një tentim për kapitenin Mitrovicas, edhe një heri sakt Gazmend Aslani, 32-26, 6 pike përsi, loj e baraspeshua në këtë periud të lojës, një fillim më i mirë i skuadrës si kodë bashkimit, por me një herë mori vetën ekipi gjetar, kemi ndërhyrje të par regullt nga ana e Besnik Azemit. Zëvendësim në radhët e skuadrës së Trepçës, largohet Azemi, ndërkohë rikthehet Samir Zekiçi, që i ka shënuar 2 pikë në rregun e parë. Gazmend Aslani është lojtari më efikas në rregun e dytë, tani i treshe. Një treshe nga Ron Kini, treshja dytë e tij, pika 9, 35-26. Gabim në hapa, gabim në hapa, kështu sinjalizuan gjyqtarët. Në fakt Pisnik Ramadani ishte ai që sinjalizoi i pari gabimin në hapa të basketbolistit xhetar, 35-26, 9 pike përsi në favor të skuadrës dhe 4 minuta 22 sekonda deri në fund të pjesës së parë takimit. Skuadra e Sikos Bashkimit është në përsi prej 9.35-26. Po, është kjo ajo diferenca të cilën basketbolistët vendas po e mbajnë, të themi kështu, në vazhdimësi, por është një e përsi e cila po që se nuk do t'jenë syqenë. Kjo e përsi mund të shkrijet shumë shpejt. Ta një aksion i ri i basketbolistëve vendas, Philip Brooks, Gjithni Brooks dhe mos marveshje Brooks Mitchell, dhe topi do t'i takoj ekipit mësafirve, të cilët do të fillojnë me aksionin e ri, tek rezultati 35-26, dhe ka të themi se në listën e kosha shënuar edhe Mustaf Merosi me një treshe të mrekullueshme, dhe natyrisht tani shohim atje Xhelal Mumini, gjyqtari i dytë i këtij takimi, a përdon një ndërhyrje në sul nga basketbolistët të vendas. Topi takon Mustaf Merosit për Philip Brooksin, që vazhdon në aksionin në minutën edhe kur kanë mbetë edhe 4 minuta e diçka sekonda deri në përfundim të çerekut të dytë. Ishte në gjuetje edhe njëherë Mustafa Merosi, po kësaj radhe i pa suksesshëm, dhe shohim a do të jetë i suksesshëm. Jo, po gjithsesi atje shënon Ron Kini, pika e 8 e Ron Kinit, dhe tani diferenca zvogëllohet në 35-28. Valentin Spaçi, qendrim biraj, a do të shënon? Jo, nuk shënon qendrim biraj, ishte në rast ideal, 35-28. Vazhdon edhe një aksion atje, shohim po pikët e reja të Ron Kinit, dhe tani 35-31, dy sulme të humburat të basketbolistëve Prizrenas shfrytëzojnë për mrekulli basketbolistat Mitrovicas, dhe tani diferenca është vetëm 4 pikë. Valentin Spaçi, për herë të parë po morën pjesë gorën botërore. A do të shënon atje? Jo, të shohim edhe njëherë atje gjyqtari Xhelal Mumini jep gabim në hapa, për më duket për basketbolistin Prizrenas qendrim biraj. Kanë mbetur edhe 3 minuta 7 sekonda deri në përfundim të çerekut të dytë këtij takimi. Skuadra e Sikos Bashkimit është në përsi prej 4 pikësh, tani 35-31. Një lojë më cilësore në këtë çast e skuadrës së Trepçës, të cilët tentuan të shënojnë dhe të ngushtojnë e përsin, por nuk arritën.
Ka bën këtë Brooks. Do kanë ndëshënoi. Gjithçka e bëri për mrekulli përveç shënimit 35-31, vetëm 4 pikë për si. Gazmend Aslani tenton për treshe. Isak. Isak Gazmend Aslani. Lejtari më efikas në qerekun e dytë të kësaj skuadrë të Trepçës dhe me këtë treshe ngushtote përsia vetëm në një pikë. 35-34. Ato të shënojnë lejtarët të vendës të Horton ndalet në mënyrë të palejueshme Horton nga Korab Prekazi. 2 minuta 23 sekunda dhe në fund të pjesë të partë të takimit. Vetëm një pikë e përsi. Kishte e përsin prej 10 pikë është skuadra e Sikos Bashkimit, mirë po zetarët palojës e mirë të Gazmend Aslanit dhe Ron Kinit arritën që të ngushtojnë e përsin në vetëm një pikë. Tani atje Horton nga via e gjuajtjeve të lira shënon pikën e tretë të tij, edhe një tentim për këtë basketbolist. Edhe kësaj radhe shënon pika e katërt e Hortonit. 2 minuta 22 sekonda deri në fund të pjesës së parë të ndeshjes. 37-34, 3 pikë përsi për skuadrën vendese. Legrange, Prekazi. Gjithje Prekazi nga krahu i majt, tenton të shënoj, nuk arrin. Lojtarët e Trepçës janë ata të cilët tani më të gjendshëm në kosh. Tenton të shënoj, nuk arrin të bëjnë atje. Lufton Gazmend Aslani në mesin e 3 basketbolistëve, por nuk arrin të bëjnë një gjë të tillë. Dhe kemi ndërhyje të pa rregullt në fazën e sulmit. Kështu thotë gjyqtari Gjelal Mumini, ka shkaktuar këtë ndërhyrje të parregullt. Atje Brooks me këtë vendim reaguan disa tifoz të cilët hodhën edhe që sende në parket. Nuk është veprim i mirë, sepse për këtë mund të ndëshkohet skuadra vendese. Tani kërkon edhe menaxheri i skuadrës së Sikos Bashkimit të që shikuesit të jenë më të vëmendshëm, sepse në këtë mënyrë mund të largohen nga palestra e sporteve dhe pa shikues loja e bollit e humb kuptimin e tij. Prekazi. Legrand nga kraj gjatë ka shënuar Gazmend Aslani, edhe 2 pikë të këtij basketbollisti që po shkëlqen në këto 10 minutat e dyta të këtij takimi. 37-36, vetëm një pikë përsi. Asla një asistim fenomenal i Spashit në drejtim të Dustin Michellit, i cili shënon pikën e tij të 13. 39-36, 1 minutë 13 sekonda deri në fund të pjesës së parë. Gazmend Aslani tepërton vetë, por nuk arrin të shënojë. Nuk ka ndërhyje të parregullt. Spaçi. Artil Morina ka gabuar në hapa. Artil Morina, kështu thotë gjyqtari Pisnik Ramadani. 39-36, 3 pikë përsi për skuadrën vendese. 58 sekonda, 800 sekondës deri në fund të qerrekut të dytë. Loj mjaft e fortë, loj e cila po karakterizohet në momente edhe me një nervozizëm të lehtë, e më të tepër do të bësha tek shikuesit. Ndërkohë mund të themi se lojtarët janë mjaft të përmbajtur si të njëjtës ato të skuadrës tjetër. Rivan Janzore për ekipin e Trepçës. Edhe 45 sekonda deri në fund të pjesës së parë. Prekazi. Korab Prekazi. Kini tenton për treshe, por pa sukses. Në sasit e fundit ka skaduar koha prej 24 sekonda. Shtopi takon skuadrës vendese, të cilët në këtë aksion do të mundohen të shënojnë për të shtuar e përsin. E përsia momentale është vetëm 3 pikë. E tani kemi 1 minutë pushim të kërkuar nga trajneri skuadrës vendese. Kanë mbetur vetëm 32 sekonda, 3 pikë përsi. Të shohim se cila prej skuadrave do të mundohet ta përmbyllë këtë kohë në favor të tyre. Ato do shkojë skuadra Sikos Bashkimit në përsi, apo si do të rrjedh rezultati, vetë të shihet në këto çaste.
E tham e cekon dhe merët, një pak kujdesi e vogël në basketbol kushton. Kjo po shifet qartë tek basketbolistët Prizrenës, të cilët radhazi dështuan në tri aksione dhe natyrisht tani ajo e përsi prej 12 pikës që ishte më parë tani është shkri në vetëm 3 pikë dhe po themi edhe një nëse kështu vazhdohet atëre mbase edhe fitoria mund të vijë edhe në pyetje. Jo, plotësisht e barazpeshuar, rezultati i ngushtë 39-36, edhe njëra edhe skuadra tjetër po mundohen të japin gjithçka nga vetja që në këtë përballje të shënojnë fitore me qëllim që të shkojnë në pushim dimror pas një jave, pra kur të në mesjavë zhvillohen deshjet e javës së 14 me pozitë sa më të mirë në tabelën e klasifikimit e për momentin skuadra e Sikos Bashkimit është më e favorshme dhe kjo fitore do të ndihmonte që skuadrës Sikos Bashkimit të dimrojë në pozitën e tretë të tabelës së klasifikimit. Mirë po edhe në gjyrën e fundit skuadra e Sikos Bashkimit ballafaqohet me Kati të zërë 21 skuadrë kjo asila e patin poshtër ekipin e të portokalëve këtu në qendrën sportive e Zlej Suroj në Prizren dhe një skuadrë që e në poshti edhe skuadrën e Trepqës në mesjavë taksisht të enjten ta e në vijë në gjyotjet lira është Dustin Mitchell i cili ka shënuar 13 pikë, kjo është pika 14 di 20-36 4 pike përshi edhe një tentim për Dustin Michelin edhe një risak Michel pika 6 në qerekun e 2 9 në qerekun e parë gjithsej 15 pik të këti basketbolisti dhe me këto pik del lojtari më efikas në radhët e skuadrës vendese a kjo është Zekiqi a që tentoj të shënoj Mustafa për pas sukses një top i gjatë, i shpejtë, i nxituar dhe thosha i skuadrës Sikos Bashkimit. E në anë tjetër ka shënuar treshe tani. Dhe kishin në qasët e fundit një treshe. Gjithë një kini. Mendova blokadë, mirë po nuk mendoj kështu të gjistari Gjenet Mumini. E qipsoj këte si ndërhyje të par regull. Reagoj edhe bankina. Edhe kapiteni Valentin Spaci me gjitha të është sinjalizuar ndërhyrje e par regull dhe në vijen e gjuajgjët lira në shtëron kini i cili ka shënuar gjithsej 10 pik në 2 qereket e par në tentimin e ti të par nuk ka rritur të shënoj edhe një tentim për këtë basketbolist asë në tentimin e dytë nuk ka shënuar, në betet rezultati aji i fillimit pa pik skuadra Sikos Bashkimit, pa pik skuadra e Trepqës, mirë po tani Brooks shënon piket e para në qerekun e tretë, 23-39, po të sëmbi shpejt, mundohen letarët e Trepqës në mes Gazimit Aslanit, një pasimi gjatë edhe i fort paksa, e rëmben këto për Horton, të përstok e kravaj majtë, dhe shënon, shënon Horton piken e ti të gjashtë, 25-39, 4 pik të një pas njëshme të shënuara nga vendësit Legrand. Gjithë një Legrand. Nuk ka pik të shënuara, nuk ka ndërhyrje të palejueshme për Denis Minsin. Një mundësi tjetër e skuadrës vendëse për të shtuar e përsin Spaci. Mitchell, nga një pozit mjaftë e vështirë, nuk ka rritë të shënojë, ishte mirë imbuluar nga Denis Mins, 25-39, Legrand, Aslanit të tonë për treshe, i pa fatë është, Brooks, nuk ka rritë të përtojë, ndonet për një qast, hovi ti, Zenelej, sërish Brooks, Spaci, Spaci, të përtim atje bukre shërbeu, kurim Zanelen, e kynë nga përsia, shënoj pikën e 6 të ti, 27-39,
6-0 është rezultati në qerekun, në fillim të qerekut të tretë. E këtu duhet të themi se është mirë kur shënojnë shumë basketbolist. Pra, nuk duhet ekipit mbështetet në vetëm një basketbolist. Ndërkaq që për adhuruesit e basketbolit në veçanti për shikues të juaj, kolegu Vllaznim, të themi se në pushim unë danë edhe dy mirë njohje nga përfaqësues të ekipit të bashkimit, pikrisht nga kryetari i klubit Shaqir Totaj, një mirë njohje i është dhënë për kontributin e dhënë në ndihmesën e basketbolit Prizrenas përfaqësuesit të Limakut, ndërkaq që një tjetër mirë njohje i është dhënë për fajsusit të Çokoladës Kamila nga delegati i Parlamentit Kosovës Levent Bush. Pra këto ishin ato 2 minjoje të cilat në base po themi janë të merituare nga se janë një ndimes që për jepët basketbolit Prizrenas. Po parëndet për të informacioneve që na e përkujtuat, pra në mes të dy pjesëve, ashtu si shta kolegu Shkezen Kreziu, dhe është diçka e mirë për ndihmën e basketbolit. Ne i kthehemi tani lojës 27-39. Ndoshta janë rreth 700 apo 800 shikues këtu në qendrën sportive, por të kënaqur me këtë përsi, po krijojnë atmosferë impozante, po i përkrahin në vazhdimsi lojtarët e Shikos Bashkimit në përpjekje për të shënuar fitore në këtë përballje. Po përfshin këtë rast tani në sekondat e fundit. Ka gjuajtur, por nuk ka arritur të shënojë megjithatë, pra megjithatë dërhyn gjyqtari Alban Vula me plot të drejtë që sinjalizoi skadimin e kohës parapar për aksionin e fundit të skuadrës së Trepçës, sepse para se të gjuan drejtari Trepçës kishte kaluar 24 sekondë. Dhe në anën tjetër kemi 2 pikë. Luka Treshe kishte shkelur vijën Dustin Mitchell. Pika e 17 e këtij basketbollisti që njëherësh është drejtari më efikas në radhët e Prizrenasve. Një përkrahje maksimale e tifozëve, jo vetëm e arbaxhikëve, por edhe e tifozëve të rregullt në tribunat qendrore. Nuk ka pikë, e rrëmben topin atje Valentin Spashi, kundërshton më shpejt. Ngatrohet paksa me top aty dhe ndanet loja e skuadrës vendese. 29-39, 10 pikë përsi sërish kemi. Spashi, nuk ka fat Valentin Spashi, u mundua të shënoj, mirë po tani kemi ndërhyje të par regullt në fazën e sulmit nga ana e basketbolistit Besnik Azemi ndaj kapitenit Valentin Spashi, i cili është i shtrirë dhe ne të shpresojmë që nuk është lënduar seriozisht. Është ngritur Valentin Spashi, si duke do të jetë në gjendje të vazhdojë lojën. Gabimi 4 personali. Të themi vazhdim se kjo është ajo që ne e thamë për ato dy qerek të parë, që i mungonte ekipit të bashkimit. Ajo këmbgulësia në luftë, në duelet 1-1, pra për të mos i lejuar kundërshtarit zhvillimin e lojës së tij. Dhe kjo pikrisht po jep rezultat në qerekun e tretë, po themi po jep rezultat nga se qereku i tretë 8-0 është në epërsi të krijuar në favor të bashkimit. Dhe nëse bashkimi vazhdon kështu, atëherë mbase po themi fitoria nuk do të vi në dyshim. Sigurisht dhe mundësia është për të shënuar një treshe të shojmë, nuk ka pikë, nuk ka pikë, të ndoj atje Horton për 3 pikë, por nuk pati sukses, një sulmi tjetër i ri, i gjetë arëve nga krahë i majtë, është kë Legrange në posëtim të topit, shojmë atje Mustafa, dhe ka shënuar Denis Mins, pikën e 7 të ti, këj basketbolist ka shënuar 5 pikë në qerekun e parë, në qerekun e dykë në shënoj, 29-21, 8 pikë e përsi për skuadrën e Shikos Bashkimit, Horton, gaboj në pasim të topit, e rëmbëve këtë topë Legrange, Kini, që nga krahu i gjatë të nëtonë për 3 pikë Zekici për pas sukses. Bruks
tre basketbolista atje arritën ta pengojnë, mirë po atje ja. Me vetë mohim, Dustin Mitchell e mban topin në brenda vijave kufizuese. Dhe tani kemi edhe një ndryhje të parejueshme ndaj kapitenit Valentin Spaçi. Edhe një herë ndalet Valentin Spaçi në përpjekjen e tij për të shënuar me dy hapsh. 49 me 41 dhe 5 minuta 12 sekonda deri në fund të çerekut të tretë. Një lojë shumë më e mirë, shumë më angazhuese e basketbollistëve vendas. Në vijën e gjuajtjes të lira Valentin Spaçi, i cili ka shënuar 8 pikë. Pra është pika e re e Valentin Spaçit, pikërisht pika e 9 dhe 50 me 41. Nëse shënon edhe këtë pikë dhe nëse kështu vazhdon ekipi i Bashkimit, shohim jo e humbë këtë pikë Valentin Spaçi. Sidoqoftë tjetër po themi, nëse kështu vazhdon me këtë angazhim, me këtë luftë të pakompromis në mbrojtje, atëherë mbase treçja do ta ketë shumë më vështirë se në dy çerekët e parë. Dhe aksioni i ri i basketbollistëve të Trepçës që është pak ca më i gjatë atje dhe natyrisht shohim në sulm janë atje dy basketbollistët, por me sa duket atje Alban Vula është shumë afër dhe njëri nga basketbollistët Musafir Pikrish Denis Mins ka shkelur me siguri vijën fundore atje dhe topi do t'i takojë Sigos Bashkimit. Topi takon Sigos Bashkimit, skuadër kjo asin e është duke u dhequr në rezultat 50 me 41, 9 pike për sinë të mirë të skuadrës vendës e 4 minuta 24 sekonda deri në fund të çerekut të tretë. Një lojë shumë mocisore, shumë efikase e vendësve. 9 me 2 është rezultati në periudën e tretë të lojës. Spaçi, Brooks, tenton tani për të shënuar nga pozita ballore, nuk arrin ta bëjë këtë. Philip Brooks, Tahiri. Gjithnjë Artan Tahiri. Atje në kosh ishte Kini, por ishte i mbuluar mirë. Në ndërkohë topi del jashtë vijës fundore, i prekur për herë të fundit nga lojtarët e skuadrës së Sikos Bashkimit dhe topi takon skuadrës së Trepçës. Atje Gazmend Aslani do bëj vënien nga vija fundore, bën të edhe një Gazmend Aslani tenton tani për dy pikë të pranuara dhe i penguar. Gazmend Aslani shënon pikën e tij të 14. Ky basketbollist në çerekun e dytë ishte lojtari më efikas, shënoi gjithsej 12 pikë. 50 me 43 plus një vije, një gjuajtje të lirë i sakt. 100% i sakt nga vija gjuajtje të lira. Lojtar shumë cilësor. 50 me 44, 3 minuta 55 sekunda deri në fund të çerekut të tretë. Spaçi tenton për treshe, tentimi tretë i tij në këtë përballje, dy herë shënoi Valentin Spaçi jashtë vijës 6.75 metra. Në tentimin e tretë nuk arriti ta bëj. Ta realizoi atje tani. Për mrekulli ishte vendosur Urim Hasani, i cili i rrëmbeu topin Denis Minsit. Dhe nga krahu gjatë ka shënuar Brooks. Shënon Brooks pikën e 11, 52 me 44. Rivënja ansore për skuadrën e apërdit fundore për skuadrën e Trepçës pasi që e këtë për të largoj këtë top atje Brooks. Aslani mundua të shërbej Denis Minsin që li nuk të regohet i vëmendshëm, i ikën topi 3 minuta 12 sekonda deri në fund të çerekut të tretë, një prej periudhave më të mira të skuadrës së Sikos Bashkimit. Është kjo një e përsi, por që nuk duhet të kënaqen basketbollistët vendas, sepse në basketbol këto janë shifra shumë të lehta dhe tani atje korton gjuan, por nuk shënon. Mbetet rezultati 52 me 44. Sidoqoftë tjetër po themi, kjo e përsi e krijuar në çerekun e tretë duhet të mbahet, të ruhet dhe natyrisht në momente të shkohet në atë solucion që kjo të shtohet për të hyrë në çerekun e katërt sa më të sigurt.
E kanë rëmbyrë këto bletarët dhe vendës, atje tani ndalet në mënyrë të palejueshme. Ndalet në mënyrë të palejueshme. Rukë se bam gati sa ishte një tentim aty. Tani kemi veprime jo të hishme. Brooks pak ishte Horton dhe Gazmen Daslani e patën një duel mes vete. Kemi mund të ndodhë gjithçka këtu, por nuk duhet të ndodhë. Shini një rëmuj të krijuar, një nervozizm i shprehur tani tek lojtarët, gjë që nuk ishte në dy periudhat e para të takimit, edhe pse shikues ishin ata të cilët ndoshta dinin edhe të sende. Lojtarët e të dyja skuadrave arritën ta ruajnë gjaktësinë e tyre, ndërsa tani pikërisht janë basketbollistët të cilët nuk arritën të përmbahen disa momenteve. Të shohim tani se çfarë do të vendosin gjyqtarët, a do të ndeshkojnë ndonjërin me gabim teknik. Është përhequr edhe skuadra e Trepçës, edhe skuadra e Sipas Bashkimit. Gjyqtari i parë këtë takim të Alban Bula. Shohim se ato të... Mund të ndodhë që... Mund të ndodhë që të largohen... Mund të ndodhë që të largohen edhe publiku nga sala. Ka shikues të cilët hedhin gjësende në drejtim të lojtarëve të skuadrës së Trepçës. Veprime këto të cilat në asnjë mënyrë nuk duhet të pranohen. Nuk i takon kjo rëmuj sportit dhe basketbolit, tani edhe pjesëtarët e policisë së Kosovës, njësia speciale. Është në parket. Primet pa hishme. Të ndërruar shikues se me siguri do të kemi një ndërprerje të shkurtër edhe për të marrë konfirmimin e gjyqtarëve se çfarë do të vendosin. Ndoshta mund ndodhë ajo që të zbrazet palestra me shikues, por kjo mbetet të shihet se çfarë vendimi do të marrin gjyqtarët të këtij takimi. Janë këto çaste apo më mirë të themi të panevojshme, por ja se këto janë ato që ndodhin në Kosovën tonë. Prandaj duhet kemi shumë kujdes. Jemi në mbikëqyrje, jemi në kontroll të instancave evropiane, botërore dhe kësisoj vërtet nuk shkon. Prandaj duhet kemi shumë kujdes, për ndryshe këto do të na kushtojnë shumë. Kemi rikthyer në transmetim pas 50 minutash ndërprerje, 50 minuta ju desh. Edhe policisë së Kosovës, edhe zyrtarëve që drejtojnë këtë takim për ta zbrazur sallën dhe për ta rifilluar takimin. Gjyqtarët kanë marrë vendim që të ndeshkojnë me gabim teknik Hortonin e Bashkimit dhe Bankën e skuadrës Prizrenase, ndërkat që po ashtu me gabim teknik është dënuar edhe Minc. Kështu që tani në vjen gjyqja e tyre është kapiteni i skuadrës së Trepçës Gazmen Daslani, dy gjyqje të tjera, dy shënime plus topi do të takojë skuadrës së Trepçës. Eliminohen nga dy gjyqje të tjera pasi që nga një gabim teknik kanë pasur dy skuadrat, pra tash sërish topi në pronësitë e skuadrës së Trepçës dhe rifillon loja.
52-44, 2 minuta 32 sekonda para përfundimit të çerekut të tretë. Ndodhi ajo që më së paku e dëshiruam në basketbol dhe në sport në përgjithësi. Tahiri. E kishme një parandjenjë se do të largohet publiku nga sala, ashtu edhe ndodhi fatkesisht, po të bëjmë tani. Ja, tjeni blokadë dhe sukseshme. E, Urim Zenelajt, topi dhe jashtë vijës fundore, i takon në skuadrës e trepë, që spikrish kapitenin Gazmend Aslani. Ka shkelur vijën, ka shkelur vijën ansore, Ron Kini dhe topi i takon vendësve, saksisht është të Filip Brooks, aji që organizon këtë sunë të skuadrës vendëse, 52-26. Urim Zenelaj, Dustin Mitchell, kemi ndërhyrë të par regull të Zekicit ndaj Dustin Michellit, topi i takon skuadrës vendëse që do të rifillojnë lojën nga vija fundore. 52-26, 2 minuta 3 sekonda deri në fund të çerekut të tretë. Horton, Brooks, Mitchell, Spaci, Zenelej, edhe një sekond, gjuan në qasë dhe fundit, nuk ka shënuar pikë, në qasë dhe fundit dhe sekund, të 24 sekund që të para parë për sunin, por nuk shënojnë një lojtarët vendës, arritën tonë për treshe, skuadra e trepqës, nuk arritën të shënojnë, atje rëmujnë në kosh, edhe një blokadë e sukses me Urim Zenelej, por topi të akonë në skuadrës më Musafires, sepse Urim Zenelej ishte i fundit që luajti me top, kjo është Ron Kini, Minz, bukur nga krahu i majtë, ka depërtuar dhe ka shënuar pikën e 9 të ti. Denis Minz, 52-48, 4 pikë për sinjet të mirë të skuadrës vendëse. Zenelej, mbulohen mirë të lojtarët e skuadrës Cikos Bashkimit. Horton, nga krahu i gjatë nuk ka pikë, mirë pa atje më i lartë në kërësim Zenelej dhe shënon pikë. Shënon Urim Zenelej, pika e 8 Urim Zenelejt, 54-48. 6 pike përsinë të mirë të skuadrës vendëse, Tahiri, Aslani, Tahiri në krahun e gjatë, edhe është Minz, Tahiri, edhe 2 sekonda, gabon në hapa, artën Tahiri dhe topi takon në skuadrës vendëse, 23 sekonda, 400 para përfundimit të çerekut të tretë. Ishte loj shumë mirë në çerekun e tretë, edhe shikuesit i dhanë ritëm lojës me animit e tyre dhe me përkrahjen. Ja tani depërtim vetjak, mirë po një blokade sukses me Minsin ndaj Bruksit. Horton, Spaci, tentimi 4 ditë për treshe, i pa fat, atje Dustin Mitchell arrin Dustin Mitchell i pari të topi dhe del topi jashtë distancore, takon skuadrës Sikos Bashkimit dhe 22 sekonda para përfundimit të çerekut të tretë, trajneri Muharrem Bugdalić ka kërkuar 1 minutë pushim. Për këto janë ato që më spoku të inovitën sportit, ta themi vëzim. Themi më spokut nga se një ndërprerje në vlugun e lojës prej 54 minutash sakt, kjo është e tepërt, edhe për publikun që ishte prezent, e lënë më për basketbolistët të cilët u desh të pushojnë një kohë të gjatë në këtë salë me në temperaturat të ulta. Sido që tjetë takimi filloi, por tani nuk di se qëfar shiesh mund këtë takimi në vazhdim, kur në salën se zajsoroj tribunat po shkallat janë të zbrazura, pra para vjen apo parashtohet pyetja për ken luhet apo për ken zhvillohet sporti. Sporti zhvillohet për publikun, por edhe ata duhet ta dinë që në takimet sportive duhet ken edhe ata sjellje sportive, pavarësisht se çfarë ngjan apo çfarë ndodh në parket mes sportistëve. Sigurisht edhe
kanë mbetur 22 sekunda, do të shkojmë me një aksion të zgjatur skuadra e Sikos Bashkimit dhe do të shënoj në këtë aksion për ta përfunduar çerekun e tretë, nëse shënojnë do jetë kjo e mirë për vendosjet. Spaçi jashtë pikërisht zhvillohet një lojë me veprim të zgjatur edhe 13 sekunda. Spaçi nuk ka rrin Spaçi, mundsi tani në anën tjetër për skuadrën e Trepçës dhe këtu përfundon. Këtu përfundon çereku i tretë me rezultat 54 me 48. Nuk ka arritur skuadra e Sikos Bashkimit të shënoj, por as skuadra Trepçës si u dha një mundësi në çastet e fundit. Megjithatë me rezultat 54 me 48 përfundon çereku i tretë. Shkojmë një ndërprerje të shkurtër publicitare për të rikthyer në çerekun e katërt të fundit të kësaj përballje. Jemi rikthyer në transmetim të çerekut të katërt të fundit të kësaj përballje e cila ka filluar në orën 19:00 dhe tani është ora 21:30 minuta derisa ne po e transmetojmë këtë. Kanë mbetur 10 minuta loja aktive, sa të zgjasin këto 10 minuta. Mbetet fshihet Trepça atje kapim në hapa apo kemi ndryshim të kapim në hapa. Kapim në hapa. Denis Mins gaboi. Topi takon skuadrës vendese. Spaçi, kapiteni i skuadrës, bën rivendjen e topit në lojë dhe merr sërish atë për ta riorganizuar këtë sulm të vendesve. Spaçi gjithnjë Mitchell u Zanelaj. Horton Brooks. Mitchell për treshe, shënon, shënon Dustin Mitchell, 3 pikë shumë të nësishme, do më thënë se në fillim të çerekut të katërt, 20 pikë të shënuara deri më tani, lojtari më efikas, më i mirë në radhët e vendesve, Gazvend Aslani tenton të rivendëshohet me treshe, nuk arrin të bëj këtë, dhe tani ka dalë jashtë jetës fundore Dustin Mitchell, nuk e ka kontrolluar vetën si duhet, topi i takon Mysafirëve nga Mitrovica, pranë topit është Samir Zekiqi. Samir Zekiqi është ai që ta rifillon topën në lojë, ta rivoj topën në lojë. Tahiri. Bukur atje në krahun e gjatë, edhe një blokadë, edhe një blokadë e radhës e katërta me radhë e Urim Zenelajt. Në formë Zanelaj përse për këtë blokadave ka gjatësi, i duhet edhe pak kërcimi, a i është i lartë 212 cm, sikur të kishte pak edhe kërcim më tepër, sigurisht në çdo ndeshje do të shquhej me blokadat e tij. Valentin Spaçi, Zanelaj, Mitchell, Spaçi, gaboi aty në pranim të topit. Urim Zanelaj nuk arriti të shoj topin që shkoi drejt të Horton. Kemi tani zëvendësim tjetër, largohet Samir Zekiqi në anën e Trepçës, inkuadrohet Besnik Azemi. Oh, ka kalu gati themi kanë kalu 2 minuta veç janë shënuar vetëm 3 pikë dhe atë nga basketbolistët Prizrenas dhe tani kemi 3 pikë të reja të ekipit të Trepçës, më duket se ishte ky Arjan Tahiri dhe tani 57 me 51 në të mirë të bashkimit. Të përcilën këtë rast të vendesve nga kraj i majt do të shënojnë shënon, shënon Dustin Mitchell 2 pikë, pika 5 në periudhën e 4 të lojës, 2-59 me 51, 8 pike përsinë në favor të vendeve, janë pikë jo dhe të mëra, por nëse din të luajnë, mund të ruajnë këtë përsinë. Anën tjere tani, kemi edhe 2 pikë të realizuar nga Minsk, pika 11 e këti basketbolisti,
cili si që thamë herë do të dënua me gabim teknik për ato incidente që ndodhen mes ti dhe Fortonit. Spaçi. Spaçi tenton për treshe, Spaçi vetë. I sakt bën për Spaçi për treshe. 3 pikë domethënëse. Treshja tretë e Valentin Spaçit. Më duket 5 tentime 3 herë shënoi, 6.75. Erran bën këto për aty Zenelaj, i cili në këtë qasë e mjaftë mirë përlua në pozitën e mbrojtësit. Horton, pozitë mjaftë e vështirë dhe gabon në ullëheqët e topit. Horton, Gjermont Horton, 6 pikë të realizuara deri me tani nga 2 pikë në secilin periudhë të lojës, në qerekun e 4 nuk ka shënuar ende, 7 minuta 2 sekonda, deri në përfundim të takimit, 62 me 53, 9 pike përsi në favor të vendësve. Tahiri. Aslani. Njëherë atje është në vend, Orim Zeneri për kësa rallë e gjysarja, Alban Vullas në rizon top të diskutueshëm. Ralla për skuadrën vendëse që ta posudoj topin. Spaçi. Gjithë një Spaçi. Ka gabuar Spaçi në uheqë dhe topi tani. Ta dhe tëftohtit e malë që po më bretron në sol, po i pengon edhe lejtarët shumë në lojën e tyre, nuk e di. Po dhe tëftohtit edhe ajo ndërprerje, kolegu Vllaznim, pas e ka ndikuar, shifni deri në këto qaste ka shumë pak shënime, gjë që, po themi gjë që edhe po reflektohet e tëra edhe në lojën, edhe në saktësin e basketbolistëve, nuk është edhe letë në këtë temperaturë, e sidomos kur kësa i shtohet edhe ajo ndërprerja, atëherë në base, po themi, e basketbolistët janë edhe në nëzi presin të përfundoj takimi. Shënimet e... Besnikazemit, pika 4, po. Pika 4 dhe Besnikazemit, 62-55, kemi tani sërish ndërhyrje të pale i ushme nga Besnikazemi, i cili do të largohet nga loja tani për shkak të 5 gabime personale, gabimi 5 personal, basketbolisti i parë që largohet për shkak të 5 gabime personale. Largohet nga loja, në vend të tij inkuadrohet Samir Zekiçi. 4 gabime personale kanë dhe 2 basketbolistë në radhë të skuadrës vendëse. Në fakt vetëm një, pra Orim Zanelaj është, vetëm Orim Zanelaj. Apo edhe Valentin Spaçi. Edhe Valentin Spaçi. Valentin Spaçi dhe Orim Zanelaj janë dy lojtarë që kanë nga 4 gabime personale dhe duhen të jenë të kujdesshëm. Dy lojtarë mjaft cilësor dhe që i duhen skuadrës në këtë çaste. 5 minuta 56 sekonda deri në fund. Ta përcim këtë aksion të skuadrës së Trepçes, Tahiri tenton aty për të shënuar nga distanca, por nuk arrin. Horton. Mitchell nuk ka pik. Biraj arrin të rëmbej këtë top. Spaçi tenton edhe një herë për treshe, i pa sakt Valentin Spaçi. Dhe ndërhyrje paliushme. Ndërhyrje paliushme Hortonit. 62-55. 5 minuta 33 sekonda, ishte një ndërhyrje taktike të tosha dhe menë që rehortonit, sepse ndërpre aksionin e skuadrës të Trepçes, po shkon të drejtë shëmimit. Nuk ka rinë këtë top të rëmbej Orim Zanelaj, të nëtonë të një aslani për treshej, pasak të një lati në kërësimë është të Horton, 62-55. 7 pike për sinët e mirë të skuadrës vendëse. Zanelaj. Mitchell.
Horton, tenton Horton tani të shënoj, nuk arrin të bëj këtë. 65-55, 5 minuta mendojnë deri në përfundim të këtij takimi. Sa të mundemshme për basketbollistë, aq edhe për ne duhet ta themi kolegu Vllaznim, vërtet edhe për ne këtu që jemi është, po themi, është mjaft vështirë. Por si do që tjetë edhe 4 minuta e 39 sekonda dhe tani 1 minut pushim kërkon pikërisht trenjeri i Sigos Bashkimit Muharrem Vukdalish, mbase ka shumë për t'i thonë basketbolistëve, por si do që tjetë 1 minut atë do t'a shfrytëzojnë edhe basketbolistët Musafir. 1 minut pushim është një çerek ku është duke u zhvilluar në lojë e barras peshuar me pak pik gjatë këtyre 5 minutave 20 sekonda kanë shënuar 8 pik në koshin e treqës dhe 7 pik në të bashkimit, pra skuadra e bashkimit ka shënuar 1 pik më tepër. 62-55, 4 minuta 39 sekonda deri në fund të takimit. Nëse nuk mbeten barras në këtë ftohtë dhe ne nuk do të dëshironim. Por me gjitha të presim edhe rifilim në lojës për të vazhduar e këtu 4 minuta 39 sekonda dhe në fund ftoht në sal për të gjithë në veçanti për gjyqtarët të cilët janë të veshur më holm krasim me të tjerët, lojtarët janë më aktiv ndoshta se gjyqtarët dhe mund të nxehen më shumë. Me gjitha të presim vazhdimin e lojës. Skuadra e Sikos Bashkimit e rifillon këtë aksion. Zenelej, Horton, nuk ka shënuar pik Horton, nishtë nuk ishte fat skuadra e Bashkimit në këtë aksion. 65-55, po të shënonte do të ishte shumë do më thënëse. Minës atje në krahën e majtë të tenton dhe shumën kini pika 12 e ti 62-57, 5 pikve të përsi për skuadrën vendese. Spaci, Biraj, humbër topin lejtarët e skuadrës e Sikos Bashkimit, por e humbin edhe lejtarët e Treqës, pikrishta Arjan Tahiri nuk arriti ta mbaj këtë top. Brooks, Biraj, Biraj në mesin e shumë lejtarëve, Mitchell, dhe Shënon Mitchell. Shënon Mitchell pikët panohen, plus një gjuajtje të lirë. Ishte merit edhe e qëndrim Birajt ky shënim i Dustin Mitchellit. Kjo është e komgullësia që jep rezultat të lazim që e kemi thonë edhe më herët. Pra duhet luftohet për çdo top. Deri në qastin e fundit nuk duhet dorzuar. Dhe kjo jep rezultat. Dustin Mitchell në vijën e gjuajtjeve të lira nuk arrin të shënoj edhe një pikë. 64-57, 3 minuta 27 sekonda deri në fund të takimit. Tahiri, Mintz, Kini, edhe një blokadë, edhe një blokadë e Urim Zenelejt. Brooks ndalet në mënyrë të palejueshme, Brooks nga ana e Gazmend Aslanajt. Dy gjuajtje të lira për Philip Brooksin, i cili ka shënuar gjithsej 11 pik deri më tani. 3 minuta 2 sekonda deri në fund të takimit. 64-57, nëse shënon në të dy herat Brooks do të ishte mirë për skuadrën e tij. Shënon në tentimin e parë. Stop!
pika e 12, edhe një tentim për Philip Brooksin, edhe në tentim në ty të dyti sakt, ndërpritet për një qas loja përshka këtë mbathjeve të Orim Zenelet, cili lidh aty mbathjet e ti. Sekonda duhet të kalohet në anën tjetër edhe kemi ndërhyrje të palejueshme nga Philip Brooks. Gabimi 4 personal i Philip Brooks, tani 3 basketbolist me nga 4 gabime personale tek skuadra vendese. 2 minuta 54 sekonda para përfundimit të takimit. Sidomos Brooks duhet të jetë shumë i vëmendshëm, edhe spaçi edhe Urim Mason, edhe Urim Zenelaj, por shohim se tonë aty tani për treshe. I pasak të vjetë këtë Masoni dhe njëherë me i veqohet në kërcim. Urim Zenelaj, u veqe gabuar e topin nga ana e Philip Brooksit. Shënojnë lojtarët e skuadrës së Trefqes, ku mësojnë më shpejt Biraj dhe shënon Biraj. Shënon qendrën Biraj, pikët e para të tij në këtë periudhë, por mjaft domethënë se tani kemi ndërhyrje të parregullt të nga qendrën Biraj dhe dy gjuajtje të lira për shkak të bonusit. Në bonus skuadra e bashkimit e drejti këtë ndoshta pak më vonesë gjyqtari Dilan Momini, por në vijën e gjuajtjes të lira Gazmend Aslani, i cili ka shënuar gjithsej 17 pikë deri më tani, në çerekun e 4 ndërmend nuk ka shënuar. Pika e parë aty në çerekun e 4. Pika 18 totale. 68 me 58, 10 pikë për si. Shënon Aslani edhe në tentimin e tij të dytë. Pika 19, 68 me 59. Brooks nuk nxitojnë lojtarët e skuadrës së Sikos Bashkimit, mundohen me veprime të zgjatura të tani edhe pak sekonda duhet të lirohet nga topi edhe topi diskutueshëm. Topi diskutueshëm që i takon Trepqes, radha është për skuadrën e Trepqes. Nuk arritën të përfundojnë aksionin brenda 24 sekondash, lojtarët e skuadrës së Sikos Bashkimit, 1 minutë 45 sekonda deri në fund. Dhe ka shpresë për skuadrën e Trepqes që do bëjë shpresë në rezultat. Tenton për të shënuar për pas sukses Legrange, 1 minutë 26 sekonda, tani skuadra e Sikos Bashkimit sërish do të vazhdoj me aksion të zgjatur, ka e përsin në radhët e veta. Brooks ka shënuar, Brooks ka shënuar, Brooks edhe 2 pikë të reja edhe 2 pikë shumë, do me thënë se 1 minutë 10 sekonda tani kemi ndërhyrje të palejushme në fazën e sulmit. Ron Kini të rrëri e par regull të ti në fazën e sulmit dhe topi takon vendësve. 7-10 me 5-9 në rrugë të mirë, skuadra e Sikos Bashkimit ta përfundoj takimin me fitore. 11 pike për si. Sërish është Philip Brooks në bonus, është skuadra e Trepqes, andaj edhe 10 sekonda për të përfunduar aksionin. Brooks pret që të ndërhyen në mënyrë të palijueshme ndaj tij për të pasur dy gjuajtje të lira, këtu edhe kështu shkakton këtë gabim personal basketbolisti Legrange, dy gjuajtje të lira për Philip Brooksin. 48 sekonda, mund të themi lirisht tani që gjithçka këtu ka përfunduar për sa i përket fituesit, edhe pse në basketbol gjithçka mund të ndodhë. Isaac Brooks.
edhe të në tim për basketbolistin Philip Brooks. I sakt në të në tim vetëm të dytë. Do të përshëndrojnë në mbrojtje të gjithë letarët. 72.59, 24 sekunda dheri në fund. Gjithë një më pak shpresë për dhejetarët. Kemi ndërhyrje të pa regull të qëndrim birajt, ndoshta e pa nevojshme kjo ndërhyrje birajt në këto qaste. Në vijën e gjuajtë të lira, Gazmend Aslani, njëri prej realizatorëve më të sigurt nga vija e gjuajtë të lira. 19 pikë, kjo është pika 20. 20 pikë të realizuar deri më tani, 72.60, vetëm 37 sekonda deri në fund. I sakt edhe në tentimin e dytë. 21 pikë të realizuara deri më tani. Lojtari më efikas tek skuadra e Trepçës. Nuk kanë arritur brenda 8 sekondash lojtarët e Sikos Bashkimit ta kalojnë në pjesën e tyre. Pra dhe topi takon Trepçës, 27 sekonda deri në fund të takimit. Legrand tenton tani për treshe i pasakt. I pasakt. Lojtari Samir Zekiçi dhe presim vetëm edhe përfundimin. Skuadra e Bashkimit është fituese në këtë përballje. 6 sekonda 5. Nuk xhitojnë këtu, përfundon takimi. 72.61, përfundon ky takim. Megjithatë me shtrëngim duash nga ana të dy skuadrave që është